Dinama e Shkëlqimuçës nuk ndalet. Bluta kryeqytetit bindin shënojnë dhe në të njëjtën kohë ngushtojnë në 3 pikë diferencën me kryesuesit e renditjes. Në javën e fundit të fazës së dytë, kampionët në fuqi kanë mundur thellësisht 5-1 bylis në Selmas Termasi, duke u kthyer bindshëm në garën për titullin e këtij sezoni, pas oscilacioneve të Tiranës dhe Vllaznisë. Pas tre fitoreve radhazi, përfshirë dhe atë në kup kundër Vllaznisë, Muça nuk e zhdor nga skuadra sulmuese dhe kundër bylis zbret në fush me 3 dhëmbëshin Bakaj, Plaku, Sefa. Pikërisht këta 3 futbollistë do vendosin dhe fatin e kësaj sfide, duke filluar që nga minuta e 6 të takimit. Bakaj gjen me një arkim nga Ediasa Plakun, që me kokë nuk gabon dhe kalon shumë shpejt Blut në avantazh. Goli i jep qetësinë vendasve. Bakaj bën motorin në mesin e fushës dhe mban skuadrën e tij përpara, që preson të besuarit dhe Dedes në zonën e tyre. Për shumë minuta loja do të kthehej në një monolog të dinamovitëve, por kjo monotoni i vënë në gjumë futbollistët vendas. Situata shfrytëzohet nga Bylis, që ngrihet gradualisht në lojën e tij. Në minutën e 26, Kule me një goditje nga distanca teston reflekset e Gotorit deri atëherë të pashqetësuar. Portieri reagon mirë dhe dërgon topin në goditje këndi. Skuadra e Dedjes merr zemër dhe tashmë është ajo që sulmon. Në minutën e 34, Alban Muça gjuan let brenda zonës, por kjo nuk i demoralizon futbollistët ballqot. Miqtë janë më kërkues dhe do të arrijnë ta konkretizojnë lojën e tyre 2 minuta nga fundi i pjesës së parë. Deja ndarkon brenda zonës dhe Klevis Dalipi me kokë vendos barazinë në shifra. Goli pësuar zion Dinamon, që në limitet e 45 minutave të para i shkon shumë pranë golit të dytë. Poçi gjuan me kokë brenda zonës, por topi shkon gjitur me shyllën e djathtë duke vullosur barazimin në pjesën e parë. Fraksioni i dytë në Selmas Sërmasi nis pas zëvendësime nga të dy trajnerët, por në të njëjtën mënyrë siç startoi kjo sfidë. Skuadrës së Muçës i duan vetëm 5 minuta për të kthyer përsëri në epërsi. Këtë herë është Almuça që shërben për Sefën, i cili mposh përsëri Disic. Ballqotët protestojnë për një pozicion jashtë loje, por nuk është i këtij mendimi kryesor i Hoxha. Bylis nuk ka kohë të marr veten. Pasi një minutë më pas, Bakaj do të shënonte edhe golin e tretë për vendasit. Ish futbollisti Partizanit le pas mbrojtjen mike, duke realizuar rrjetën e parë me ngjyrat blu dhe në të njëjtën kohë shokon përfundimisht skuadrën e drejtuar nga Hysen Dedja, e cila rrezikon ta kthejë shumë shpejt takimin në një rezultat tenisik. Në minutën e 60, Diope dërgon përsëri topin në rrjet, por më parë senegalezi është në pozicion jashtë loje. Dedja kupton se nuk ka se çfarë të humbas më shumë dhe shton forcat sulmuese. Jashtë Besha e polizoi arbri për Kopinkovskin dhe Nenaj. Kjo lëvizet duket sikur funksionon dhe Kotori detyrohet përsëri të bëjë një grushtim të rëndësishëm pas goditjes së Klevis Dalipit në minutën e 66. Përgjigje e Dinamos është e shpejtë. Nikolit shërben për Sefën, por këtë herë shënjestra e sulmuesit është e gabuar. Bylis e përsëri shenja jete me Kopinkovskin, arkimi i të cilit merr një trajektore të rrezikshme, por Kotori tregohet edhe një herë vigjilent. Ndryshe mund të thuhet për mbrojtjen ballqote, që në minutën e 80 do t'i dhuronte një autogol vendasve. Në tentativë për të larguar topin, Gentian Muça do ta kthente atë në portën e tij, duke vrarë përfundimisht ndeshjen. I bindur te fitoria, Muça i dhuron duartrokitje protagonistëve Sefa e Bakaj, që lën fushën për Çeko dhe Ferraj. Zëvendësimet duke ulin ritmin e Dinamos, madje Argentina si isha po futur bashkë me Plakun dhurojnë spektakël. I pari gjen sak sulmuesin, që pasi vallëzon në zonë, nuk shënjestron si duhet portën e Bylis. Gjithsesi do të ishte pikërisht kjo dyshe që do të shpikte edhe golin e 5 të ndeshjes. Në minutën e fundit të takimit, Çeko shërben sakt për Plakun, që arshivon përfundimisht fitoren me golat të Dinamos në javën e fundit të fazës së dytë të Superligës. Ky sukses jo vetëm që ka konfirmuar edhe një herë formën e shkëlqyer që po kalon skuadra e Muçës, por tani kampionët në fuqi kanë me të vërtetë shanse për të ruajtur titullin. I ndryshëm është diskutimi për Bylis, që në